Jemi rikthyer sërish në studio, tashmë jemi në Impact Shëndet. Sot kam ftuar një kolege shumë të dashur për mua, me status mama. Është martuar, një zonjë shumë e suksesshme, por një vajzë shumë e bukur për ekranin. Është kolegja ime Oljana Maloku. Faleminderit për ftesën, mirësi u gjej Freskida dhe urime për këtë emision kaq të rëndësishëm, sepse shëndeti në fakt është gjëja më e çmuar për të gjithë. Faleminderit për praninë tuaj, Oljana. Oljana, rrugtimi i yt profesional ka disa vita, apo jo? Pa dyshim, u bën afro 10 vite tani, mos më shumë, që unë jam në fushën e medias. Unë kam studuar për gazetari 3 vite në nivelin bachelor dhe master shkencor për marrëdhënie me publikun në fakultetin e historisë dhe filologjisë. Në kohën kur unë isha në master dhe ndiqja studimet, më pas futa këmbët në media për të parë në një televizion informativ. Mendoj se ishte gjëja më e mirë për mua, sepse këto formate edhe të ndihmojnë që të zirosh pak edhe rrethin e kontakteve dhe të mos jesh e stacionuar vetëm në një fush. E kam nisur në televizion informativ për afro një vit e gjysëm dhe aty le të themi kam marr eksperiencën e parë dhe mjaft të rëndësishme ku un kam krijuar të gjithë kontaktet që më duheshin më vonë. Padyshim që vështirësitë e fillimit janë të shumta, sfidat herëherë ti mbase thuar që mos është momenti që të heq dorë nga ky profesion, sepse ndryshe nga ajo që ti e ke parë nga ekrani kur futesh në brendësi dhe shikon të gjitha gjërat se si funksionojnë vështirësitë, atë çfarë heq një gazetar për të arritur deri tek lajmi e më pas deri tek prezantimi, sigurisht që nuk është aq e është sa publiku e din kur na ndjek nga ekrani. Dhe shpeshherë mendojnë sa me fat janë, por në fakt është një punë shumë e madhe për të arritur. Sa me fat, por ka një mal me punë dhe me impenime që është në prapasken. Thash, televizion informativ më ka shërbyer sepse aty vërtet isha në sektorin e kulturës, por asnjëherë nuk bëja kulturën, mund të ishte kronika e fundit që bëja në kulturë, pasi ta angazhonin edhe në sektorë të tjerë për shkak të volumit që kërkon në një televizion informativ, nga politika, kronika, socialia, por nëse kishte momente që unë mërzitesha dhe thoja që mos po më ngarkojnë se është fillimi i mua, më gjejnë të re. Sot mendoj që çdo sfidë, çdo punë, çdo ngarkesë më ka shërbyer dhe më ka vlejtur dhe duhet parë ana pozitive çdo gjëje sepse të shërben. Më pas nga aty un kaloj në një tjetër format informativ, por këtë herë në radio. Edhe radio, mendoj se është një dashuri për çdo kënd që në fakt e jeton, e provon dhe punon aty. Për rreth një vit e pak, unë kam qënë speaker në një radio informative, kam qënë kryesisht me edicionet e mëngjesit, me hapësirën e gazetave, por edhe më të ftuar në studio. Pra edhe aty, në fakt, kam patur mundësi pa fund për të eksploruar fushat të ndryshme, për të marrë të ftuar, sepse edhe rrjedha editoriale dhe temat ishin të lira. Pra hap pas hapi, duke zgjeruar atë networkun që është mjaft i rëndësishëm për një gazetar dhe është baza për të arritur diku më vonë. Nga radio pastaj që ka qenë një eksperiencë mjaft e bukur, qoftë për komoditetin që ofron radio, që nuk ka nevojë për kaq kurim, qoftë për pikurinë e zërit, është një nga elementët mjaft të rëndësishëm për gazetarët dhe mendoj se radio ka një rol shumë të rëndësishëm në pjekjen e zërit, sepse shpesh në fillime z koke apo z gjoksi ka qenë kjo dilema derisa arrin ta përçosh ashtu siç duhet. Ushtrimet e artikulimit, ushtrimet më të mira mendoj se janë në radio. Më pas rreth një vit pra kam qëndruar aty, kam kaluar si, brenda fushës së medias, por këtë herë në zyrën e shtypit dhe të komunikimit në një universitet privat. Underground, aty mësoja në fakt raportin me mediat, komunikimi në institucionet të ndryshme dhe ka qenë një eksperiencë ndryshe tjetër duke e parë pak nga jashtë median. Nuk zgjati shumë, rreth 3-4 muaj unë riktheva sërish në media dhe ishte koha kur në 2014 unë kthehem në familjen e madhe Klan që vazhdoj të jem edhe sot. Klan, sigurisht që është një logo e madhe, është shumë përgjësi, shumë sfid, dhe e kam pranuar me kënaqësi, por që sigurisht ka qenë vështirë. Fusha që unë mora për sipër dhe ishte një dritare e lirë për mua, ishte ekonomia. E nisa në televizionin e madhë Klan, si gazetare tereni ekonomie, pavarësisht vështirësive të fillimit, unë mendoj se me punë, me këmbgulje, me përpjekje për të arritur diçka çdo gjë bëhet. Sigurisht që nga çdo gjë ne mësojmë, rritemi profesionalisht, por është edhe ekrani që të jep dorë dhe të ndihmon. Sigurisht që logo e Klan është e madhe dhe të hapen shumë dyer. Nga gazetare ekonomie, më pas në 2017 u hap një tjetër
ekran në familjen e madhe, siç është Klan Plusi në 2017-ën, ishte koha kur unë kthehem pas lindjes së djalit dhe angazhohem në pozicionin e speakeres në ekranin e ri. Klan Plus dhe vazhdoja dhe angazhimin, po prap nuk isha dorë nga tereni. Vazhdoj të jem partizane e terenit sepse është ushqim për një gazetar dhe është kontakti drejt për drejt që ti ke. Kështu që paralelisht vazhdova me lajmet në Klan Plus, por edhe me terrenin. Emocioni që t'jep studio, pa dyshim që është i madh dhe... Por edhe me emisionin. Pa tjetër, edhe me emisionin. Është një tjetër emisioni i suksesshëm këtu në televizionin ton, i cili në fakt ndan momente të rëndësishme përse i përket bizneseve në Shqipëri dhe përse i përket ekonomisë në përgjithësi, që ju i ndani çdo javë me publikun. Çdo të hënë në orën 18:30 ne jemi në ekranin e Klan Plus tashmë me emisionin Pro Business. Është një emision që në fakt e kam krijuar me shumë dashuri vetë, kemi ideuar edhe përshtatur në formatin shumë të pranueshëm për bizneset. Në kohën kur isha speaker në Klan Plus, paralelisht ne nisëm dhe emisionin dhe po ashtu më pas në 2021-shin u hap edhe ekrani i ri Klan News. Kam qenë në dy ekrane në fakt që janë hapur nga fillimi në dy televizione dhe i kam përjetuar dhe pastaj kalova speakere në Klan News, që un jam çdo ditë nga ora 10 deri në 12. Të mbetesh dhe më shumë e rëndësishëm gjithmonë sepse kur hapet një mundësi e di nga fillimi e përjeton dhe duket sikur po merr pjesë në lindjen e diçkaje e deri në rritje. Aktualisht jam e angazhuar në Klan News me lajmet çdo ditë dhe me emisionin si që e tha. Emisioni është një tjetër impenjim, një tjetër përgjësi, pasi nëse tek lajmet thash jam e angazhuar me çdo fush, me çdo sektor, tek emisioni është më biznes dhe ekonomi. Kisha ato dyshimet e mia në fillim kur e hapa, frikrat se si do eci, por fatmirësisht jemi në sezonin e 5, është mirëpritur nga bizneset dhe unë i falenderoj që na besojnë dhe çdo ditë shtohen për ta parë si një dritare ku ata mund të ngrejnë shqetësime, mund të promovojnë apo mund të përçojnë tek publiku mesazhet që duan. Po ashtu temat ekonomike janë mjaft aktuale, në finale çdo gjë është biznes, në fund të ditës çdo kush do të di pak edhe ecurin, taksat, ndryshimet dhe mendoj se i duhet dhe një format i tillë në fakt është i veçantë dhe është unik në llojin e tij në ekranet shqiptare. Absolutisht shumë punë. Patjetër. Oljana, nëse do të duhej të zgjidhem, ose do ishe para një fakti që duhet të zgjidhësh, emisionin ose lajmet? Është shumë e vështirë ta ndaj këtë, nuk e di nëse do vi momenti që unë ta bëj këtë ndarje. Në fakt unë jetoj me të dyja shumë mirë në kuptimin që arrit të përshtatem. Lajmet kanë adrenalinë, emocion, kanë ato sfidat e përditshme, sepse sidomos angazhimi në televizion informativ të bën që të rish në kokë dhe të jetosh me çdo lajm të ditës. Do i e ajornuar me çdo gjë dhe të mban në koherencë me zhvillimet më të fundit. Emisioni është diçka tjetër ku ti përshtatesh një format të caktuar, por nga ajo që shoh tek publiku, ka njerëz që ndeshëm në supermarketin në qendrën tregtare dhe thon u gazetarja e biznesit ose u gazetarja që e lajmet, speaker e lajmeve. Pra sa kohë un jam e ndar edhe në sytë e audiencës, mendoj se është vështirë të ndjerë në këtë përgjithësi. Uroj mos të zgjidhem, mbase mund të jetë thjesht një moment që duhet ta marr shpejt atë vendim dhe atëherë nuk di se si do të vendos, por mendoj që dhe emisioni dhe lajmet e plotësojnë sot figurën e Oljanës përballë publikut. Oljana, duke bërë këtë pasqyrë tuajën të sukseseve, ke dikë të cilit ja dedikon gjithë arritjet e tua? Pa tjetër, falenderoj Zotin, gjërat kanë ardhur mirë dhe puna më është përblyer, në kuptimin që puna sistematike që unë bëj dhe nuk lodhem kur, sfidën e kam e vetën, mundohem të shoh çfarë mund të bëj më mirë, çfarë mund të përmirësoj dhe gjithmonë po prap jam kërkuese tek vetja. Nuk e di nëse mund ta quaj të suksesshme, kemi shumë rrugë për të bërë ende, jemi të reja dhe besoj që është fjalë e madhe, por deri tani e vlerësoj gjithçka që kam arritur dhe për këtë e para falenderoj prindërit e mi, sigurisht që ata janë të cilët prindërit familja që na kanë mbështetur në rrugtimin për të vazhduar shkollën, nxitja që bëu dikush, duhet të shohësh jetën tënde, duhet mësosh, pra nxitja e parë vjen padyshim nga familja, qoftë ana financiare apo ana për të ndjekur shkollën. Por një profesion si gazetaria besoj se nuk mund të ndiqet, nuk mund të vazhdohet më pas, nëse ti në ekran nuk ke një person që të kupton, për orët e gjata, orar pa orar, udhëtimet jashtë, fakti që un kam një emision në biznesi, shpesh ka kërkuar që edhe tutoj jashtë për të xhiruar emisione.
Tashmë, siç e the, un jam familjare, kam një fëmijë dhe përgjësit janë më të mëdha dhe në momentin që nuk ke një person që të përkrah, besoj se do të kishte edhe vështirësi. Pra, familja është kryesore që un do doja të falenderoja për këtë çfarë kam arritur dhe për gjithë mbështetjen, por më pas sigurisht që falënderimi i takon edhe bashkëshortit tim që më ka qelluar, më ka qëndruar gjithmonë pranë dhe është gjithmonë vetëm mbështetje dhe suport në rrugtimin tim. Jam kurioze si reagon djali sa herë që të shikon në ekran. Tani është mësuar, kur ishte i vogël sigurisht i gëzonte shumë, mezi e prisa atë momentin që ndronte para siglës, emocionohej, donte të bënte foto dhe mezi priste që unë kur kthesha në shtëpi të tregonte që më kishte parë. Tani është ka filluar të bëhet dhe kritik. Po, patjetër në veshjen, të komenton flokët, të komenton të folurën dhe jeton me profesionin ton dozdo, ai është pjesë edhe asaj që ne kalojmë këtu. Ai e ka shumë qejf gazetarin, por jo të bëhet gazetar. Pra shumë kurioz të vi, të shohë vetëm para paskenat. Ka qejf të shoh çfarë ndodh përtej ekranit. Si çdo fëmijë që besoj e pëlqen dhe admiron ekranin, edhe pjesa e të shohësh mamin është diçka e bukur dhe gëzon. Fantastike. Thatë, djali, të bënë edhe kritika të vogle që ty mund të të përgdhelje në fakt. Janë të veshur, si e veshur, bukur, ishe mirë. Janë shqit e ti prej fëmije, por në fakt, kujti besoni më shumë përse i përket kritikave ose dhe vlerësimeve sa herë që ju dini në ekran? Dalje tona tashmë janë përditshme dhe normalisht nuk mund të jemi çdo ditë perfekt. Kam përshtypjen një ditë të jem më bukur tek make-upi, një ditë tek veshja, një ditë tek flokët dhe është e vështirë të plotësosh gjithë komponentët bashkë edhe pse ne mundohemi të bëjmë maksimumin. Kolegët, bisedat mes kolegëve janë më të mira kur ne gjejmë pak, domethënë defektet të mira të këqija, çfarë na shkon, çfarë jo, kështu që unë mirpres kritikat dhe vlerësimet na bëjnë që ne të korrigjojmë diçka dhe të përmirësohemi, të përmirësohemi dhe të dukemi edhe më këndshëm herën tjetër. Pra gjithkusht, qoftë edhe në rrjetet sociale, sot janë një komunikimi drejt për drejtë edhe aty kur ne shfaqim diçka, edhe aty marrim vlerësime që kjo veshje të shkon, ky shëndet të shkon. Apo jo? Unë i marr për bazë të gjitha dhe mundohem me sa mundem që ti korrigjoj apo ti përmirësoj. Oljana, bëm një pasqyrë të përgjithshme, pra siç thash pak më parë, të gjitha arritjeve sepse natyrisht ju jeni personazhe të njohura dhe në Impact Shëndet gjithmonë mundohem të sjell personazhe të tilla, por që janë dhe frymëzuese për njerëzit që ndjekin këtë rubrikë sepse ka të bëjë edhe me shëndetin. Pra pasi ne i tregojmë të gjitha arritjet e tyre dhe arsyet pse duhet t'i marrin ndonjëherë edhe si model, por duam t'i frymëzojmë edhe me mesazhe ndërgjithësuese për sa i përket shëndetit. Do doja shumë të na tregonit se si kujdeseni për veten. Në fakt, pika ime e dobët që kam në familje është ushqimi, sigurisht që është mjaft i rëndësishëm, është baza për shëndetin e gjithë secilit. Fatkeqësisht në Shqipëri nuk është se kemi mundësi shumë të zgjedhim ushqimet dhura, shpesh unë shkoj në për markete, për që vetë, apo në të bëj pazar, të t'i zjedh vetë ato fruta përimet, por fatkeqësisht ka rast unë kthehem bosh. Dhe më mirë nuk po marr asgjë, sepse me sy të lirë duke që nuk janë në cilësinë e dur, më mirë po bëj makarona, sesa të marr perime që janë krejtësisht jashtë sezonit dhe duken me sy që nuk janë të shëndetshme. Është një sfidë pjesa për të zgjedhur produkte dhe për të bërë ato pazaret e dura, ashtu si që unë e kam fiksim. Kujdesi vetëm që kemi dhe kryesori është duke marrë gjithmonë fruta përime të kontrolluara, po mjaltin diku që e marrim gjithmonë, mishin aty ku e marrim gjithmonë, pra aty ku dihet pak gjurmëshmëria. Dhe ajo që unë do bëja thirrje dhe që është mjaft e nevojshme për gjithë është pjesa e ashpërsimit dhe kontrollit për çfarë sot konsumojmë, qoftë në markete, por më së shumti në tregje. Gjurmëshmëria, ka raste ne gjejmë gështenja kisha para ca ditësh që ishin me myk. Tani është shumë e vështirë ta gjurmosh nga ka ardhur, kush fermer, nga cila zonë dhe në këtë drejtim mendoj se duhen bërë shumë përpjekje për të ditur pak më shumë se çfarë po konsumojmë sot. Gjurmëshmëria e çdo produkti që futet në tregjet shqiptare dhe një database i sigurt do të ishte mjaft i nevojshëm. Është një sinjal, le të themi, dhe një kërkesë edhe për institucione që janë të ngarkuar për kontrollin e tyre.
Ushqimi thash që kemi më shumë në fokus, pastaj qëndrimi pra natyrës, edhe pse këtë luks nuk e kemi çdo ditë për shkak të angazhimeve në punë, por të paktën gjatë fundjavave të jemi në ajër të pastër dhe të kujdesemi. Është mirë të merremi me pak sport dhe palestër. Unë për vete e nisa 2 javë dhe e lash. Nuk gjeja kohën e dur, një herë shkoja mëngjes, një herë në darkë, një herë në drekë dhe thash më mirë po e lë fare, por kam një kontroll strikt. Mundohemi mos të ham shumë jashtë, gjërat pa kontrolluar, por ato gjëra që ne përgatisim të bëjmë në shtëpi dhe të dimë se çfarë po ham. Shëndetshëm, pra, të hanë shëndetshëm, kjo është shumë e rëndësishme. Në mënyrë cilësore. Edhe eliminimi i produkteve dhe i ushqimeve që sot në fakt kthehen në kërcënim më pas për shëndetin. Oljana, marrëdhënia juaj me mjekët si është? Në fakt, mjekët tanë janë në vërtet për të vlerësuar. Nuk di nga t'ja njësë, do doja që të vlerësoja nga mjekët e lagjës e deri tek mjekët që kanë edhe përgjësi dhe më pas pozicione edhe më të vështira. Unë marrëdhënie me mjekët e kam shumë të afërt për shkak se gjithmonë që e vogël ja smurem shpesh. Imuniteti im nuk është fort i mirë dhe jam ndeshur me shumë e shumë mjekë gjatë gjithë historiku tim. Por, kushtet me të cilët mjekët sot punojnë, në fakt janë shumë të vështira. Ne shpesh fjalën e fundit e themi të parën në situatat ndryshme dhe ja lëm fajin atyre, por në fakt nuk është faji mjekëve. Është një sistem që është krijuar ku këto mjekë sot punojnë. Rasti më i fundit ishte një kushërire ime, po më thoshte që kishte vajzën me viroz para 2 javësh dhe ishte 89-ta për të marrë vizitën. Padashjen e fillojmë dhe nxehemi me mjekët, pra se po vonohet, sa shumë radhe tjerë, kur në fakt nuk ta ka fajin mjeku, është sistemi, është basë edhe mungesa mjekëve, çdo gjë që rrjedh në këto problematika. Por që përsa i përket shërbimit, për kujdesit, formimit, ne kemi mjekë që duen përgëzuar, duen vlerësuar dhe pse jo stimuluar her pas here edhe me rritje pagash, diçka që qeveria ka në fokus shumë. Dhe po lobon në këtë drejtim, por asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Ke një mjek të cilit do doje t'i shprehe falënderime dhe mirënjohje sot, që është më pranë familjes suaj, dhe ndoshta për gjëra të vogla ju i telefononi dhe keni nevojë për këshillat e tillë së saj. Patjetër, çdo familje ka mjekun e lagjës dhe unë kam mjekën time në fakt në zonën e Laprakës, është doktoresha Nele Balilaj, që unë e falenderoj që sa herë ne kemi gjën më të vogël, ajo është shumë e gatshme për të na dhënë këshilla, edhe për të na shqetësuar, sepse ndonjëherë ne shqetësohemi edhe për gjëra që në fakt mund të jenë shumë kalimtare, por mjafton ajo gatishmëria për të dhënë përgjigje, disponibiliteti që të ngrohë dhe të bën të ndihesh pozitiv. Pastaj mjekët që do doja të falenderoja janë pafund. Në fakt në pandemi është doktoresh Merita Ndreu, është tek infektivi, edhe ato e kanë bombarduar me pyetje sa herë që kishim situata alarmante në familje apo edhe vetë, kështu që përveç punës palodhshme që ka bërë që unë kam ndjekur hapas hapi me të gjitha peripecit, me kushtet e vështira që ato punonin me një virus të panjohur dhe të padukshëm, gjente momentin dhe gjente pra mundësinë që të jepte një këshill, të sugjeronte dhe të orientonte se çfarë duhet bërë. Këto janë për momentin që unë mund t'i theksoj, por janë pafund mjek që sot meritojnë të vlerësohen dhe të theksohen për punën. Oljana, në mbyllje të intervistës sonë, do doja të jepnit një mesazh për të gjithë shikuesit tanë për ruajtjen e shëndetit, për parandalimin, ashtu siç ju e mendoni. Sigurisht që shëndeti është dhurata më e çmuar, siç e thash që gjithë secili prej nesh ka. Duhet që asnjë ditë mos të harrojmë që pa shëndetin nuk do bënim asgjë. Ne shpesh rendemi sa një punë tek tjetra, apo të bëjmë dhe këtë dhe atë dhe shpesh neglizhojmë problemet e vogla, por ato problemet e vogla nesër mund të kthehen në kërcënim serioz apo në gjëra shumë madhore që më pas nuk ke çfarë i bën. Kështu që çdo ditë nuk duhet të harrojmë rëndësinë që ka shëndeti, sepse pa qenë mirë fizikisht ne nuk mund t'japi maksimumin në familje, në punë apo në çdo drejtim tjetër. Kështu që pasuria më e madhe është shëndeti, investoni aty, hani shëndetshëm, qëndroni pranë natyrës, bëni kontrole të shpeshta aq sa keni mundësi për të ditur historikun e trupit tuaj, të shëndetit tuaj, sepse
pandemia, më mirë se çdo periudhë tjetër na tregoi që pasuria më e madhe për njerin sot është shëndeti, nuk hynte në punë as pasuria, as ana materiale, as sarajet, as kullat, as gjë përballë një historiku të pastër dhe të mirë. Shëndeti është ajo që nxiu apo shëndriti faqen e çdo kujt në kohën e pandemisë që në fakt ishte një periudhë shumë e vështirë për gjithë. Ndaj mos nguroni çdo ditë vëmendja tek shëndeti. Nëse përvetësojmë shëndetin, mund të gëzojmë gjithçka që kemi. Patjetër. Oljana, të falenderoj shumë për praninë tënde. Faleminderit për intervistën që ndam së bashku. Të uroj shumë suksese në punën tënde, në emision, në çdo gjë që po realizon. Gjithashtu dhe suksese në këtë emision të rëndësishëm, sepse janë emisione që ndiqen me mjaft kureshtje për të informuar dhe për të qenë sa më të updateuar me metodat më të fundit, me këshillat nga mjekët që ju ofroni. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, do të mbyllim emisionin për ditën e sotme. Takimet tona janë gjithmonë të shtunë në orën 18 këtu në ekranin kombëtar Klan Plus, sërish me emisionin Diagnoze, por unë dua të falenderoj Joni Peqin, i cili mundëson veshjen time në çdo stilim që i realizon, unë jam përgëzuese aty. Dhe njëkohësisht dua të falenderoj edhe sponsorin e emisionit, Spitalin Amavita. Bashkë mirupafshim.